Pyetja është po ju betoheni? Betoni që nuk do gënjeni? Betoni që do thoni të vërtetën sepse ju kam dëgjuar në mënyrë sistematike? Jo, ja, me shumë respekt, patjetër. Të përfundoj setin e pyetjeve dhe jo, po ka, ju mund ta keni këtë. Jo, po, me përgjigjen që më kërkuat. Po, po më lëni që ta përfundoj sepse kam një logjik për pyetjet. Po, jo, ju po më ndërprisni përgjigjen. Jo, s'po përgjigjet, ai po më pyet mua tani. Po më ndërprisni përgjigjen. Mua tani. Ju lutem. Pyetja. Pyetja ishte retorike. Dëshmitar. Dëshmitar, fokusohuni tek pyetjet e mia. Sipas pikës pesë që ju referuat nenit dhe ligjit që ju respektuat, ju nuk e keni këtë kompetencë për cilën keni firmosur këtë shkres. Ju keni kompetenca të cilat ju nuk i ka këshilli bashkja. Ju mund të bëni pyetje. Në këtë rast, kjo është një kompetencë që i takon këshillit bashkja. Pika tjetër për të cilin un kam interes për ju, për t'ju pytur, pa tjetër, do vazhdojnë të t'i pyteni gjithve. Kjo që po bën është e pandersh. Ju lutem. Duhet më lësh të përgjigjem. Ju lutem. Po jo, nuk kjo që po bën është e pandersh. Po nuk më bën dot pyetje mua. Un jam betuar si deputete e Kuvendit të Shqipërisë. Më dëgjo, mos prish mbledhjen. Kjo që po bën është e pandersh. Mos prishni mbledhjen. Zoti Veliaj, patjetër, mos prishni mbledhjen. Më lë të vazhdoj pyetjet. Më lësh të përgjigjem. Sigurisht, patjetër. Ju nuk mund bëni pyetje pa përgjigje. Mos prishni mbledhjen. Ju nuk mund bëni pyetje pa përgjigje. Sigurisht, dëgjova përgjigjen. Minimumi është baza emisjelljes për bashkëtesë. Bët pyetje do të gjoni përgjigjen. Ja, edhe unë këtë po them, zonja Felajs, po dëgjon. Është minimumi i mirësjelljes, është minimumi i respektit. Është minimumi i bashkëtesës. Nëse bëni pyetje, duhet të gjoni përgjigjen. Nëse bëni pyetje, përgjigju pyetjeve që kam. Zoti Veliaj, përgjigju pyetjeve që kam. Duke caktoni ju përgjigjen time, përgjigjet i bëni ju, nuk jeni këtu për të bërë pyetje. Ju lutem. Keni ardhur, do t'ju jap të gjithë kohën që kur të përfundoj pyetjet ju mund të thoni çfarë të doni. Patjetër, unë do t'ju jap të gjithë kohën për përgjigje. Sigurisht. Është e pandershme që të vish këtu dhe të bësh propagandë. Është e pandershme. E ke të gjithë kohën që do për të folur për këtë çështje. Në këtë komision hetimor, je për ju përgjigjur këtyre pyetjeve. Është e pandershme të vish të marrësh peng këtë komision hetimor ku duhet japësh përgjegjësi me qëtësi përgjigje pyetjeve. Zoti Veliaj, prona mbi të cilën shtrihet lentfilli i sharrës në momentin që ne po flasim, që është në zotrim të kompanisë Integrated BVSPV koncesionarit. A ishte pronë Bashkisë Tiranë? Sfari, përgjigja është kjo. Jam përgjigjur me logo të Bashkisë së Tiranës, me emër të kryetarit Bashkisë Tiranës, me vulë të Bashkisë së Tiranës dhe kam kaq muaj që dëgjoj që thoni jam përgjigjur në emër të qarkut. Nëse nuk e keni iden, do më lësh të mbaroj apo jo? Kjo nuk funksionon kështu. Po thoni një të pavërtet, sepse nuk i referohem kësaj shkrese. Nëse po thoni një të pavërtet, një të pavërtet. Logoja e qarkut. Fokusohuni tek pyetja. Logoja e qarkut është kjo tjetra. Zoti Veliaj, fokusohuni tek pyetja. Nëse kaq vite në qeveri se ju nuk dini të dalloni qarkun nga bashkia. Fokusohuni tek pyetja. Mos bëj zhurmusin se nuk është. Zhurmusin e bëni ju, e ke zakon që bëj zhurmusin. Tani më bëni pyetje, dëgjoni dhe përgjigjen. Ta dëgjova përgjigjen. Ajo që keni bërë është keni bazuar përgjigjen tuaj mbi përgjegjësitë e kryetarit të bashkisë Tiranë. Me qetësi zoti Veliaj. Mos bëj zhurmusin, jam shumë i qetë. Me qetësi. Gjithmonë zhurmusin i dalluar që e bëni ju zoti Veliaj. Mos bëj propagandën këtu, të lutem. Kjo është e pandershme. Ke plot vende ku mund të bësh propagandë. Fokusohemi në objektin e komisionit hetimor. Është e pandershme që të marrësh peng komisionin pytje, që ke një përgjegjësi për të dhënë këtu përgjigje. Zoti Veliaj, kjo është e pandershme. Të lutem. Po e drejton në mënyrë të pandershme këtë. Kam një pyetje tjetër për shkresën e qarkut. Këtu jam e fokusuar. Nëse ke bërë një pyetje do të dëgjosh përgjigjen. E dëgjova përgjigjen. Dhe nëse ke bërë pyetje Zoti Veliaj, a do të dëgjosh pyetjen për pronën? Ta përsëris edhe një herë pyetjen për pronën se nuk e dëgjoj. Nuk e dëgjoj zonja Felaj pyetjen për pronën. Zoti Veliaj, pronën mbi të cilën shtrihet. Kjo është e pandershme. Kjo është e pandershme. Që bën vetëm pyetje dhe nuk përgjigjesh. Të Bashkisë Tiranë. Po, të lutem. Kjo është e pandershme. A e bëre pyetjen? Tani dëgjoj përgjigjen. Ja ku e ke gjithë shkresën në KKT.